Zana e Bleta, shoqe përgjithmonë. Na ishte një herë një kohë, një vajzë e vogël, e cila quhej Zana. Zana ishte e bukur, por si hana. Ajo ishte e urtë dhe e dashur shumë. Shoqërohej me të gjithë nga pak, por me askënd shumë. Zana shkonte në shkollë me plot fëmijë të lagjes, por jo edhe me vajzën e Axhës. Ajo quhej Bleta dhe shkonte në një tjetër shkollë. Ishte shoqja më e mirë e Zanës, sepse jetonin më një obor. Posa Zana nga shkolla kthehej, bënte detyrat e shtëpisë, hante drekën që ja bën nëna dhe del në obor Bletën ta pres. Një ditë prej ditësh, Zana doli të pres Bletën. Ajo në obor ishte me Gentën. Bleta e Genta shkonin në të njëjtën shkollë, por më para të Zana se kishte parë në obor. Zana u ofrua që të luaj me to, por Bleta i mori kukullat dhe i tha, jo. Sot do luaj me Gentën, se me ty luaj çdo ditë. Ti hyr brenda dhe vazhdo lojën e shihemi tjetër ditë. Zana uli kokën dhe u dëshpërua shumë. Shikoi Bletën edhe Gentën. Uli kokën e brenda u fut. Ditën tjetër Zana mendoi se sot me Bletën do të luaj, por në obor kishte plot fëmijë të huaj. Zana u ma të afrohet, por shpejt nga Bleta injorohet. Zana kokullur dhe mërzitur shumë, merr kukullat e veta dhe i vën në gjumë. Mendon me vete se ku ka gabuar. Shoqja e saj e vetme, pse i është larguar? Kështu kaluan ditë prej kur Bleta vendosi me Zanën të mos shoqërohet. Bëri shoqe të reja me të cilat çdo ditë po argëtohet. Zana e kuptoi se shoqëria e tyre nuk është siç ka qenë. Ndaj dhe vendosi që të bëjë shoqe të re. Zana kishte në klasë shoqe plot, por Donika ishte më e dashura me të. Filluan me Donikën të shoqërohen shumë. Luanin me lojra e shëtiteshin pa fund. Një ditë, Zana e Donika po luanin në oborin e shtëpisë. Aty vjen Bleta, në kulmin e mërzisë. Zana i afrohet dhe e pyet se çfarë ka. Bleta i përgjigjet. Unë dhe Genta, shoqe s'jemi më. Zana si vjen keq dhe e përqafon, e merr një kukull dhe Bletës ja ofron. Donika dhe unë po luajmë bashk. Ka vend dhe për ty nëse dëshiron. Bleta e shikon Donikën, e pastaj edhe Zanën. I kërkon falje që s'ka qenë afërt. Zana, e di, ti je shoqja ime më e mirë në botë. Nuk kam për të ndërruar për jetë e motë. Kur unë bëra shoqe tjera ty të harrova. Kur sot mbeta vetë, prap nga ti u afrova. Zana e Bleta u përqafuan shumë dhe nga ajo ditë luajnë edhe më shumë. Bleta e mësoi se nuk duhet t'u kthejmë shpinën atyre me të cilët e ndajmë ditën. Ndërsa Zana, shoqe e mirë u tregua. Nuk mbajti mëri me Bletën dhe përsëri u afrua. Tani Zana e Bleta janë shoqe përsëri. Luajnë me kukullat e tyre në oborën në shtëpi. Nuk e prishi asgjë këtë shoqëri.